Edicioni i tretë i Check-in Fest po gjallëron Gjirokastrën duke tërhequr qytetarë të moshave të ndryshme, si dhe turistë huaj, të cilët edhe në këtë ditë shtatori vazhdojnë të vizitojnë qytetin e Gurt. Aktivitetet në qytetin e Gjirokastrës nuk kanë të ndalur, sot rinis edicioni i tretë i Check-in Fest, është një fest që do të zgjasë për 3 ditë rresht, është një arsye më shumë që sjell vizitor akoma më shumë në qytetin ton dhe jep akoma më shumë gjallëri jetës të mbushur plot me aktivitete kulturore në qytetin ton. Pjesë e programit treditor të eventit përfshin një sër aktivitetesh, nga performanca artistike të këngëtarëve dhe grupeve muzikore, turet sportive me automjete off-road në rrethinat e Gjirokastrës, por dhe forume publike për tema të trashëgimisë kulturore dhe turizmit. Ky edicion ka disa të veçanta, ka disa të bukura. Check-in-i është një festival që përfshin kulturën, përfshin muzikën, përfshin sportin. Në datën 8, është në datën 9 dhe në datën 10. Kemi off-road, janë këto turet që bëjnë makinat 4x4 në për shtigje shumë të bukura dhe piktoreske që janë afër Gjirokastrës, afër qytetit, për të promovuar, le të themi, jo vetëm turizmin që ofron Gjirokastra si qytet, pazari, kalaj atjer, por dhe alternativat të tjera që mund të bëjmë jashtë qytetit. Për gjatë sezonit veror në qytetin e Gjirokastrës u zhvilluan aktivitete të shumta kulturore dhe artistike, të cila shërbyen si pika të rejse të itinerareve dhe guidave turistike.